Unë për të thamë këto gratë janë katastrofë. Pa shkojnë gjithë ditën në 10 katë bon malter me kufe. Kur vjen kësha nuk e gjon gruan në shtëpi. Çka dëne? Tonë me mujtë me ndrejt si mirë, në farë pendreki. Edhe unë thamë, për dhe du të me pos men. Si të martuesh u kry puna. U mundet me nxjerr vetë në fshat jetën, mundet me nxjerr shpenzime sa shkon gjithë ditën në Prishtinë e kthehet. Shkon në Prishtinë për 300 euro, ullën ato kito, vili vili kili, edhe kur vjen në kësha përlohet me burrë. Liga... Me tonë bat. Po bastoj Liga Parë. Liga Parë, a? Po. Se po të Liga Parë? Liga Parë është, do me thonë, okej krejt. Krejt okej, a? O, përva Liga Parë, okej krejt. Qysh të kem? Mirë, për marak, për marak. Apo të shkruajnë ma shumë, apo të shkruajnë njerëzve? Jo, vallai, më shumë po më shkruajnë se gjina të interesuar shumë për me ditë dhonat e minja. Po, a pse ashtu? Se di, zara na tha politikoni. E more politika çka është puna? Jo, si më me politikë, po di më shumë se politikë. Po to që ma shumë se politikë. Po. Ma shumë se kush, cili politikon din? Më vallai, shembull se këta tri katër partitë janë më politikani forë se ata jam. Po, a? Ata që kanë marrë votat edhe, hajt, në mashtroshin dikan, edhe u kry puna. A me konë cili politikon e do ma Veç shumë? në politikë kështë na o aty, po me orë çdo jo, ka një, këtë dy saat bish më mojt një farllet Ligjerate. Ligjerate, më jau do këshillat e mia, po ata si mojë këto këshilla. Farë këshilla i kishte dhënë? Ka e këshillat mia, qia kur gjë s'kishna o. Për shembull, cilat këshilla e kishte dhënë? Mas po e këshilla e kishna o, kur të bëhen zgjedhjet, KQZ-ja do të me organizu që si zgjedhje, që ata nuk është kvalitete ato zgjedhje nuk janë. KQZ-ja do të me organizu pini katuni, pini fshatit, do të mi hjek ata shka janë aty, mi qitë, për shembull në Prishtinë, për Prishtinë mi pru Lipjan. Nuk din atu, në kohën e Jugosllavisë, ushtarët janë shku në Beograd, për Beogradit i kanë bërë kënë, nuk ma milo aty do e teze e një pa ku ta dione. Qështu më unë zgjedhjet, edhe duhet, s'pa di më të tjesh ka me të thonë. Elena pak politike no, në, se na me politikë s'kën që më marrë hiç. E, ha fol, e qa është e mirë valla edhe Ma unë. mirë. Edhe unë pa më parsy se parti fitoj, veç nuk jam të ditë kur gjë. Po. Pi blejnë votat, këta dione, nuk shkon shtetit nuk i bojnë të mirë ato kur gjë. A më dërgon? Ku jeton, a jeton Lipjana, jo është dikon? Lyk këtu e në Gjermani, në Sloveni, e kahmas. Shumë vende, a? Shumë vende. Letrat i cilit vendi ki? Pesë në shësia i kam. Pesë në shësia? Po. Qysh marrë na njësën për morë? E, po, këshillat e mia jo s'pingoni. Cilat vendi ki, shëtësit? Crna Gora, se të Malit Zi, të Maqedonisë, se të Slovenisë, se të Kosovës, pesë. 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 Cilin vend je rehatu ma shumë? Në krejt marrë ka pak. Krejt ka pak. Krejt ka 10 euro i marrë që. Plotësuan. Krejt ka 10 euro. Sa me merri pension krejt, i pesë vende. Do të 1500 euro, 7000 po. Në krejt kur të buhen, ka pak, ka 50 euro. Të 7000 po thua? Edhe te 2000 euro, do janë të dalë. Të 2000. Po. Po nuk ke, pas ke punu me men, po më Po, duket. e Albin Kurti këtu pja dhep ka 90 euro se s'jale. Tash sa me bë ti pesë vende, ki po shtetësi. O, vallahi, gëshë me thamë, s'ka këtu pi Kosovës, kur gjë se këta trit eken. Këta politikanat për veti e kanë, i kanë varfru popullin, 90 euro social, 25 euro pagun internetin, do suhet qaj si që shkoj sociala. S'ka bojnë dy antarë. A unë tregon, djem, a ki djem? Këtë rregull, okej, A ndihmojnë fëmija? Këtë rregull, s'ka u nevojë më rubu. Se i morën për fëmijë shumë, a? Po, je, tri banesa i kam që të me dhe që janë në Lipjanit, Tri banesa. tri banesa. Edhe s'ko ke për e kuna s'po varë, e? Qit, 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 qit. Vis, po më dhimen këta tri që pa dalin njerë, se këta të dhe dy hjek krejt. Ai përpara thej se shyqyr që pa dalin. Po nuk banë ato me thonë shyqyr që pa dalin, do të me nalë këtu. Sa ajo Gjermani o të prit, vis, ku me rriti djalin me ja qu atje. Mina, i ki këtu apo jashtë? Jashtë janë. Cilën vend i ki? Në Zvicër, e, në Itali, e, Këtu me konë jeton? me gru. Me gru. Po, Dhe që dytë. jo, lus, për barak. Fantazi, pare së dush. Pare sa- Na, me sa pi... po, po. Që që tash kesh hongra bukë, musha borke gollash, lus, kë prua liga. Po do këtë që apo i ki qefin vetit. Wallahi kur si je ke, për me asë, vish nuk më bojnë po shumë. Një, S'bojnë, ja, s'bojnë, shpejt i E harzi. qënë ma shumë? Ha? Çka ja qënë ma shumë për kuj? Po wallahi kofe, në farë, në farë, si të bukë, Lujnë fare, që si mishi ka pak, ka në mirë, ka herë në thollë, ato pa lujnë, se s'pa kom vakt me shku. Grusa i blen, Hasan. Ja gruja i ka porët e vjeta. Po, e keni dome porët e? Po, po, aja i merr 400 euro në çdo muaj asoj ja dhon. Po, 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 i ka të veta ata. Pi perëndimit i merr, ja kom ndrejse, po. Po kështu aja bën qefin, a del me to shpesh. Ka herë përlohën, po kur gjështë është. Si krejt, Gjë normale, okej, okej. Kanë këtë botën pa ka probleme, jo është në Kosovë. Që ka përloni më shpesh, kallë të drejtë. Ja, se ashtu si sekret, do punë të mia nuk më në Ja, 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 e të parë ditë shumë unë e pak. Po, apo që thotë që po harxhon, a? A më bën cili çoni pe më shpejt. Pa shortja e ti. Shumë herë përlohën. Po apet, ja bojnë në ghasht njëri shi e gjithë. Cili kërkon falje i pari. Ja, hiç i kërkoj folje. Hiç, a? Ja, unë po më hiç folje, se nuk hiç manim pse... Se dosh. Oh, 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 gjo normale, o. Se Kjo ke gjo, problem, a? gjo normale, o. Ligji është asisue, gjo normale, s'do s'do hec. A jo me, me tretu gruën. Hec, s'don, hec. Kallaj jo kjo punë. Pishe që to gratë apo maltreton ku më të fundi për burra. për shembull. Unë për tamë këtë gratë janë katastrofë. Sa politikanët e tonë pjellojnë, ama ti mu votën bën çka dush. E nuk bën çka dush. Pa shkojnë gjithë ditën, gjithë ditën 10 kat bën malter me kufe. Kur vjen aksham nuk e gjon gruan në shtëpi. Çka mi bën asaj grues? Unë nuk e di çka mi bën. Unë e di çka mi bën. Po s'pa du me fol. Çka mi bo si pas. Po unë s'pa du me fol çka mi bën. Se e di çka duhet mi bën. Jo gjithë ditën çka të bëj malter në fund. Kur vjen shtëpi gruan se gjon në shtëpi. E çka dën e? Çka dën e? Çka do? Si tonë me mujtë me ndrej si mirë, në farë pëndreki. Jo, dhun, dhunën do të më anshkalon. Ja, dhe unë, unë thamë, për dhe do të me pos men. Si të martuesh, u kry puna. E ke nënë unë në bobë, shuj. Një gru mundet me nxjerr vetë në fshat jeton, një mundet me nxjerr shpenzime sa shkon gjatë ditën në Prishtinë e kthehet. Kumpiri, sallata, janë do gjona, pasuli, që atë pore i nxjerr. Shkon në Prishtinë për 300 euro, udha në ato këto, vili, vili, kili, edhe kur vjen aksham përlohet me buhë. Shka pa jetë atë? A dolin do politikanë të e kili, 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 o vëlloj pa shkull janë. E kom pos në dëlep i kanë pas dhonë ndihma. Po lupa në fillim nuk hanke. Një i muj det, mas një muj ditë ja nisi me hongër. Po lupa e meqme ndihma. Veç që s'muj ke me fol edhe me shkru. Ma mes me kohë e lupa jo se të që pa dolin. Politik pa mirë. O vëlloj me që nuk di ke me shkru aty. Ah. Përshëndes shumë. Hiç më s'jam Shëndet. Të më të mirat. Hiç më s'jam një vish, vish po më ime aty që pa që ta tri dole, si Po, del e i rivi mirë. s'ka atë. S'ka qare, po, e S'ka mirë. beqet atë, i Po, rivi e ka mirë. dole. ai.